Këtë lidhemi drejt për drejt me Shkodrën, në këto moment është ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili ka një deklaratë për mediat pas ngjarjes së rëndë në qytetin Verior, ku një nën me tre fëmijët e saj është hedhur nga ura e lumit Buna. Ta denoncojmë dhunën. Ne kemi përgjegjësi tona si shoqëri, në tërësi, sëse duhet të japim më shumë besim vajzave dhe grave që ta denoncojnë, ta kalojnë këtë momentin e vështirë të asaj vendimarrjes që duhet marrin për të shpëtuar nga kalvari i vuajtjeve, nga kalvari i dhunës, i gjitha formave. Qoftë kjo dhunë familje, dhuna me bazë gjinore në tërësi, dhuna seksuale, dhuna që çdo vajzë, çdo grua përballet kur shkon në punë, kur ecën në rrugë. Edhe e kam thënë shpesh, por erdhi një ditë që ta them se jo me lotë sy që na duhet një shkëputje nga kjo situatë. Në kuptimin e një reagimi mbar shoqëror, sepse një rol të rëndësishëm këtu luan shoqëria, luan komshiu, luan vllai, luan motra, luan gjithkush që ka djeni dhe nuk e tregon. Ndoshta vajzat dhe gratë nuk duan të reagojnë, sepse mendojnë çdo thot shoqëria, çdo thot bota, është ai mentaliteti, por ja pra kur gjendemi edhe në këtë raste që mendoj që na duhet të rrisim dhe të marim më shumë përgjegjësi të gjithë si shoqëri, pa asnjë përjashtim. Policia e shtetit i di detyrat dhe na duhet që të reagojmë me parandalim. Na duhet të rrisim fuqinë tonë të marrjes informacionit dhe të ndërhyjmë në kohë. Ka shkëshë të të njëshim disa pyetje, nëse është e mundur. Ka patër denoncim të më parëshëm nga Alma Razi, viktima për dhunë në familje nga ana e saj? Drejtori i policisë ka informuar që nuk ka pasur një denoncim të tillë. Unë e thash që ka herë nuk do të presim të rëndësime. Duhet të rrisim ne përmes inteligjencës policore, përmes bashkëpunimit për të marë informacione. Familjarët e Arrazit pretendojnë pra bashkëshorti që nuk ka patur. Lutë, mos më nuk duhet ja përgjigjet për çfarë thot bashkëshorti në këtë rast. Zhiballa kur thoni këtë, mos ndoshta duhet ringritur një strukturë më të saqme brenda policisë. E kemi ngritur alarmin prej kohësh, nuk është. Dhe ajo që duhet të them është që çdo vajzë, çdo grua duhet ta shohë policinë e shtetit si një aliat. Kemi ndryshuar, kemi bërë një protokoll të ri të mënyrës se si pritet një viktimë, por jam plotësisht i hapur për të parë pas kësaj ngjarje çfarë mund të bëjmë më mirë se ç'është bërë deri tani. Faleminderit.